Edicionin orës 15 këtu në Top Channel shohim zhvillimet kryesore të ditës. Ndërtimet pa leje në gjurmën e rrugës së re në Unaz nuk do të kenë dëmshpërblim. Kryeministri Rama tha sot se nuk ka as ligj as të drejtë morale që të heq parat nga buxheti për të paguar palikshmërinë. Rama tha se nuk mund të paguhet palikshmëria e ndërtimeve pa leje në atë zonë. Shembjet e ndërtimeve në zonën e Astirit për projektin e Unazës së re do të nisin pas daljes së vendimeve të qeverisë për shpronësimet. Autoriteti i rrugëve njoftoi se 25 inxhinier do të nisin punën për vlerësimin e 102 objekteve të likshme në këtë zonë. Pjesa tjetër nuk përfiton dëmshpërblim. Rruga Tiranë-Elbasan, kur nisi të ndërtohej afat të përfundimit kishte vitin 2013, por rruga edhe tani pas 5 vitesh nuk ka përfunduar, ndërsa ministri Gjiknuri bën premtimin e fundit duke shtyrë përfundimin e rrugës në muajt e parë të vitit 2019. Me herët afati i fundit ishte dhjetori 2018-s, kostot e saj janë shtuar me 125 milion euro. Shqipëria mundi në ndeshjen miqësore Walesin e Gareth Bale-it me rezultatin 1-0 fal një penalltie. Pavarësisht kësaj, Shqipëria bie në vazon e 4 që do të përdoret për shortin europianit 2020. Armando Duka i jep besim Panuçit dhe ekipit, ndërsa Kosova fitoi sërish me shumë gola. Thesaret në nujore shqiptare po vidhen dhe po shiten nëpër Europë. Alarmin e jep agjencia Lajme dhe AFP, e cila ka intervistuar disa specialistë që denoncojnë edhe në nivel ndërkombëtar grabitjen e artefakteve në detet shqiptare. Grabitësit marrin edhe metale të cilat shiten shtrenjtë në perëndim. Ndërtimet pa leje në gjurmën e rrugës së re në Unaz nuk do të kenë dëmshpërblim. Kryeministri Rama tha sot se nuk ka as ligj as të drejtë morale që të heq parat nga buxheti për të paguar palikshmërinë. Rama tha se nuk mund të paguhet palikshmëria e ndërtimeve pa leje në atë zonë. Sqarimin për protestuesit e Unazës së Madhe, kryeministri kishte njoftuar se do ta bënte nga parlamenti, por nuk priti dot deri të njëjtën. Gjatë aktivitetit të bashkëqeverisjes me njerëzit, Rama theksoi se ka dallim mes dikujt që ka ndërtuar pa leje në një zonë që nuk krijon probleme dhe atyre që kanë bërë këtë në zona sensitive. Të ndërtosh kate të tëra për biznes në shtratin e rrugës, edhe të pretendosh mbas 15 e kusur vjetësh që kanë filluar prishjet dhe kur nuk ka ndodhur gjë e tillë, dëmshpërblim 100%. Dëmshpërblim 100% për çfarë? Kryeministri nuk flet për hallexhin, por për zaptues profesionist. Kush nuk ka legalizim nuk do të marrë dëmshpërblim, thot ai. Dëmshpërblim nga ku? Nga buxheti i shtetit, i cili është kontributi i gjithëve për të ndërtuar çerdhe, për të ndërtuar kopshte, për të dëmshpërblyer zaptuesit profesionist me nga 5, 6, 7 deri 8 vila e bizneset ndërtuara gjatë gjithë periudhës rrumpallës madhe. Kjo është e papranueshme dhe sigurisht që kjo nuk gëlltitet. Rama i bëri thirrje protestuesve që të heqin dorë nga bllokimi i aksit dhe të japin rrugë zhvillimit, shoqëruar me thirrjen që të distancohen nga opozita. Të mos turprojnë veten dhe familjen e tyre, duke u bërë për më tepër gazi i botës dhe mish për top të atyre tjerëve që s'u ka mbetur asgjë në kokë, s'u ka mbetur asgjë në shpirt, po u ka mbetur vetëm të tundin flamurin e shqyer të një opozite që shkon zë rrugën dhe predikon dëmshpërblim për palikshmëri. Shembjet e ndërtimeve në zonën e Astirit për projektin e Unazës së re do të nisin pas daljes së vendimeve të qeverisë për shpronësimet. Autoriteti i rrugëve njoftoi se 25 inxhinier do të nisin punën për vlerësimin e 102 objekteve të likshme në këtë zonë. Pjesa tjetër nuk përfiton dëmshpërblim. Faza e parë e punimeve për ndërtimin e Unazës së re nga shkolla teknologjike tek sheshi Shqiponja do të nisë këto ditë me ngritjen e kantierit në pjesët e rrugës që janë në pronësi të shtetit. Fillimisht do të bëhet rrethimi në pjesën e mesit, ndërkohë që trafiku do të jetë me 3 korsi nga të dyja drejtimet. Do ketë 3 korsi nga shkolla teknologjike tek Shqiponja dhe 3 korsi në Arje. Do funksionojnë të gjithë semaforët siç janë aktualisht sot, por të dedikuar në funksion të situatës kur vjen nga Unaza.
nuk mund të rrotullohesh në vend, por do të shkosh drejt te Casa Italia dhe do të kthesh përsëri në Tiranë. Drejtori i ARSH-s Afrim Qendro tha se prishet e objekteve me leje do të nisin pas daljes së VKM-s për shpronësimet e secilit pronar. Asnjë prishje e objekteve që janë me dokument zyrtar hipotekor nuk do të prishet pa dalë VKM-ja dhe pa dalë fondi përkatës. Deri tani janë evidentuar 102 ndërtime me hipotek. Për ndërtimet pa leje që preken nga projekti do të ndërhyet pas vlerësimit përfundimtar të aluizmit, i cili do të përcaktojë saktësisht se kush objekt do të prishet plotësisht dhe kush pjesërisht. Ne po presim që drejtoria e aluizmit në bazë të ligjit të bëjë skualifikimin ose kualifikimin e gjithë këtyre objekteve që janë në UNAS. Dhe pasi të ketë mbaruar procesi në drejtorinë e aluizmit, atëherë do të veprohet me inspektoriatin ndërtimor për të kryer në bazë të ligjit prishjet të atyre objekteve. Drejtori i ARSH-s tha se kosto 40 milion euro është nxjerrë sipas standardeve në fuqi. Segmenti është autostradë urbane, rrugë dytësore dhe vepra arti. Qendra u shpreh i hapur për dialog me banorët dhe i ftoi që t'i drejtohen zyrave të autoritetit rrugor shqiptar për të njohur me detaje me projektin. Por nuk mundem të dalë dhe unë të flas me megafon, ata të pyesin me megafon. Nuk është ligjore. Unë jam i hapur për çdo të vi, është i mirëpritur në autoritetin rrugor shqiptar. Ndërkaq që Ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri tregoi sot afatet e përfundimit të disa akseve rrugore. Ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri thotë se brenda këtij mandati qeverisës do të përfundojnë punimet në kantieret e rrugëve kombëtare të hapura. Të mbyllim brenda këtij 4 vjeçari të gjitha kantieret e hapura, ku flitet për rrugën Kardiq-Delvin, një rrugë e re, bypassi i Tepelenës, nyja e Milotit, por flas veprat kryesore të cilat financohen me këtë buxhet, Unaza e Tiranës, segmentet lindore që janë pjesa e Shkozës dhe lidhja të me zonën e fushës helikopterëve të Farkës, si dhe Unaza aktuale pjesa e dytë, pra nga Pallati me Shigjeta drejt sheshit Shqiponja. Për 2019 janë 24 miliard lekë që do të jepen për infrastrukturën rrugore. Gjiknuri thotë se nuk do të nisin projekte të reja pa përfunduar ato që janë hapur dhe pa siguruar fonde. Të evitojmë gabimet e bëra nga qeveritë e shkuara, që çojnë në rritje të borxhit dhe në ekspozime të paparashikuara për qeverinë shqiptare, të mos hapim rrugë të cilat ne nuk mund t'i financojmë. Pra të mos kontraktojmë më shumë se që kemi mundësitë financiare për t'i financuar. Ndërkohë një pjesë e rëndësishme në financimet buxhetore janë mbështetja për projektet e partneritetit publik-privat në infrastrukturë. Buxheti mbulon edhe kontratat në partneritet publik-privat. Dhe kryesisht rrugën e Arbrit, e cila fillon pagesat që vitin tjetër dhe është bërë parashikimi i nevojshëm, njëkohësisht edhe mbështetja financiare në vitet në vijim për kontratat e reja të partneritetit publik-privat. Çfarë ndan dhe çfarë bashkon opozitën sot? A ka një balans brenda saj dhe çfarë mendojnë aleatët për PD dhe mes njëri tjetrit? A është LSI-ja delja e zezë e opozitës së djathtë? Çfarë qëndrimi ka Partia Republikane për çështjen e pronarëve të rinj te Unaza e re, kur ndërkohë në platformën e saj është mbrojtja e pronarëve të vjetër? Për këto e të tjera çështje do të jetë sot në Top Talk kreu i Republikanëve Fatmir Mediu më njëherë pas këtij edicioni lajmesh. Rruga Tiranë-Elbasan, kur nisi të ndërtoj, afat të përfundimit kishte vitin 2013, por rruga edhe tani pas 5 vitesh nuk ka përfunduar, ndërsa Ministri Gjiknuri bën premtimin e fundit duke shtyr përfundimin e rrugës në muajt e parë të vitit 2019, ndërsa më herët afati fundit ishte dhjetori i 2018-s. Kostot e saj janë shtuar me 125 milion euro. Qeveria shqiptare pati nënshkruar 2 kredi me 2 banka islamike në vitin 2011 për të ndërtuar një autostradë me 4 korsi nga Tirana në Elbasan, me gjatësi të përgjithshme mbi 31 kilometra dhe një shumë të tenderuar prej 33 miliard lekësh. Punimet nisën po atë vit dhe fillimisht ishte parashikuar që Tiranë-Elbasan të përfundonte në vitin 2013. Me 1 maj të vitit 2013 do të nisim udhëtimin tek Kulla e Sahatit dhe do e sosim tek kalaja e Elbasanit. Pak ditë përpara zgjedhjeve të 2013-s, ish kryeministri Berisha preu shiritin e tunelit, por rruga ishte e papërfunduar në një segment mbi 13 kilometër nga tuneli deri në Teg. Ne mbajmë fjalën tonë. Inaugurimi sot më është dashmi.
e një fjalë të dhënë, e një fjalë të mbajtur. Zgjedhjet e qershorit të vitit 2013 diktuan rotacionin politik, por saga e rrugës sapo kishte nisur. Për shkak të rritjes së kostove, punimet në rrugë ndërpren, ndërkohë që në vitin 2014 një shëmbje në afërsi të Ibës zbeu edhe më shumë shpresat se rruga do të mbaronte shpejt, por në vitin 2016 qeveria mori një tjetër borxh shtesë. Ish-ministri i transporteve Edmond Haxhinasto deklaroi se tashmë financimi ishte i mbyllur dhe projekti kishte një datë përfundimi. Dhe afati i ri është fundi i dhjetorit të këtij viti. Por më parë do të mbaronte mandati i Haxhinastos në krye të transporteve sesa rruga Tiranë-Elbasan. Rruga nuk mbaroi as në vitin 2016 dhe as në 2017. Në mars të këtij viti, Edi Rama ja faturoi fajin qeverisë së Sali Berishës dhe premtoi përfundimin e rrugës brenda vitit. Rruga Tiranë-Elbasan është gropa e një marrëzie të shkuar dhe një babëzie të freskët. Por edhe ky afat duket se do të dështojë. Damian Gjiknuri këtë të mërkur dha një tjetër datë. Unë jam i bindur që ajo kontratë, nëse nuk përfundon totalisht, sepse afati është dhjetorit i 2018-s, mund të ketë një shtesë disa mujore, por asgjë nuk mund ta pengojë vazhdimin e projektit. Rruga që duhet të kishte përfunduar 5 vjet më parë vazhdon të zvarritet dhe duket se nuk ka fund asnjëherë. Ndërkohë që çdo shtyrje e afatit është shoqëruar me rritjen e kostove. Rruga që 7 vjet më parë u tenderua me $300 milion, sot ka kapur një vlerë prej rreth $425 milion dhe ende nuk ka përfunduar. Ky është Top Channel. Rreshjet në Gjirokastër kanë sjellë bllokimet e para të përkohshme të aksit nacional në hyrje të qytetit. Rrëshqitje dherash ka patur edhe në vendin e quajtur Shkalla e Zezë, por pa ndërprerë qarkullimin. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit në gjithë qarkun e Gjirokastrës kanë rënë 65 mm rreshje. Sipas Meteoalb, rreshjet janë më të intensifikuara në jug të vendit orët e fundit dhe probleme priten në Vlorë, Gjirokastër dhe në Sarandë. Në Gjirokastër, një familje kërkon ndihmë për të ndërtuar shtëpinë që ju dogj nga një shkëndijë elektrike. Prej një viti, familja Çinga jeton në katin e parë të një banese gjysmë të rënuar në lagjen 11 janarit të Gjirokastrës. Shtëpia e tyre u përfshi nga flakët në nëntorin e kaluar dhe shkaku bë një shkëndijë elektrike. Krye familjari, baba i 2 fëmijëve, është përpjekur të sajojë si të mund katin e parë të banesës, në pritje të një mbështetjeje që do t'i jepte zgjidhje e emergjencës së banesës. Fondi minimal i emergjencës nuk mjaftoi, tregon ai, as për të zëvendësuar orënditë e djegura. Ka marrë vetëm 1 milion lekë, ç'është e vërtetë? U dogj pothuajse gjithë pjesa e sipërme. Komplet, me fjalë ngela vetëm rrobat e trupit. Aktualisht do kat parë. Por ç'bie lart, bie poshtë. Muret kullojnë. Kam tentuar disa herë për të gjetur një zgjidhje dhe aktualisht ndodhem në qiell të hapur. Unë thjesht kërkoj të mbulet shtëpia. E shoqja e Skënderit e Eli është e papunë prej vitesh. Ajo tregon se kujdeset për fëmijët, por ata janë vazhdimisht të sëmurë prej mjedisit që fut të gjithë lagështirën brenda. Sado që kemi dhe sobën e drurit, prapë kemi lagështim mbi kokë, që është kati 2 që u dojë. Dhe duam që të rregullohet pjesa e sipërme, që të evitojmë të lagështim që kemi këtu. Familja me përpjekjet e saj ja ka dalë që të rikonstruktoj pjesërisht katin e parë të banesës, por fillimi i stinës së rreshjeve është duke e shkatëruar edhe këtë pak investim. Familjet që banojnë në rrugën e Torovicës kërkohet të largohen prej andeje, sepse banesat e tyre janë të kërcënuara nga gurët. Një ditë më parë, gurë të mëdhenj ranë oborrin e një banese. Një familje prej 5 antarësh i shpëtoi për mrekulli rrokullisjes së 2 gurëve në Torovicë të Lezhës të martën, por rreziku nuk ka kaluar ende dhe banorët të tjerë jetojnë me frikën nga mali. Drejtori i emergjencave civile pranë prefekturës Lezhë, Ndrek Mihillaj, thotë se duhet ndërhyrë me urgjencë sepse rreshjet e shiut e dobësojnë terrenin dhe mund të rrokullisen gurë të tjerë. Ndërtimi në ato pozicione është problematik. Është problematik jo vetëm thjesht për banorët që kanë ndërtuar aty, masë dhe pa dijenin e tyre, por është problematik edhe për ne, për masat e marra, sepse ka një rrezikshmëri. Shkruajnë në terren të specialistëve të ushtrisë bashkë me të bashkisë kanë bërë evidentimin e gjithë shkëmbenjve që janë në afërsi të banesave që jetojnë poshtë në afërsi të rrugës së Balldanet-Torovicë. Mihillaj thotë se specialistët do dalin në terren për të shqyrtuar mundësinë e shkatrimit të shkëmbinjve të rrezikshëm. Mendohet që ndërhyrja duhet të jetë atje që mos ketë dëm në banesa, jo vetëm thjesht nga dëmi që mund shkaktojnë shkëmbejt kur bien, por edhe gjatë shprehjes tyre ose
largimit nga ato pozicione që janë të dëmshme për zonën, për popullatën, për banesat. Shtabi i emergjencave po merr në konsiderat edhe mundësinë e evakuimit të familjeve që janë më afër malit. Puset e naftës në Kuçov po shkaktojnë ndotje. Puset e amortizuara që nuk shfrytëzohen nga kompani private ndodhen në oborret e shtëpive dhe bashkia thotë se nuk ka fonde për pastrimin e ndotjes. Çdo obor ka një pus në Kuçov dhe fshatrat përreth. Nuk janë ujë për nafte, por nafta sot në Kuçov nuk simbolizon më pasuri. Ka puse që ende mund shfrytëzohen, por të pa privatizuara dhe pa mirëmbajtje janë kthyer në një gangren ndotje që nuk po zgjidhet. Në bashki thonë se ka projekte, por nuk ka fonde, në një kohë që janë mbi 300 puse nafte, të cilat ndodhen në shtëpitë e banorëve. Kur njerëzit shkuan dhe ngritën shtëpi pas viteve 90, shumë puse humbën funksionin, por jo efektin ndotës. Sot kreu i bashkisë thotë se këto zona duhen pastruar. Mendohet që ta riaftësoj plotësisht të territor, sepse kemi jo vetëm ure sipërfaqësore, por kemi edhe ure nëntokësore, për shkak të shumitës që ato janë aty, të cilat janë kontaminuar dhe sigurisht ndikojnë në ambjentin. Prej vitesh banorët jetojnë me naftën. Puset nuk u shërbejnë për asgjë, po ashtu si tokat rreth tyre, të cilat të ndotura prej një kohe të gjatë, nuk mund të shfrytëzohen as për bujqësi. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi, tani je ti. Qeveria vendosi në mbledhjen e sotme shpalljen si ditë pushimi të premte në javës që vjen datë 30 nëntor 2018. Kjo bën që javën e ardhshme festat të nisin që të mërkurën më 28 nëntor e të vazhdojnë deri të dielën më 2 dhjetor. Patlumët janë ata që punojnë në shtet, të cilët nga 5 ditë do të kenë mundësi të punojnë vetëm 2 ditë, të hënën dhe të martën. Por bëhet fjalë vetëm për një borxh që duhet kthyer shpejt, pasi vendimi i qeverisë thekson se dita e punës së datës 30 nëntor do të zëvendësohet në një nga ditët e pushimit brenda këtij viti. Edhe pse ka një vendim për rihapjen e gjyqit për Izet Haxhin, procesi ndaj tij nuk po nis. Sot dështoi seanca e radhës dhe nuk ka një datë të re për mbajtjen e seancës pasardhëse, ndërsa është kërkuar edhe përjashtimi i trupit gjykues. Rihapja e gjykimit për Izet Haxhin, që është shpallur fajtor dhe është dënuar me 25 vite burgim për vrasjen e ish-deputetit demokrat Azem Hajdarit, po kthehet në një mision të pamundur, edhe pse ka një vendim për rihapjen e tij. Seanca e parë në gjykatën e apelit ka dështuar dhe ajo që është më kryesorja është se nuk ka një datë për seancën e radhës. Kjo dosje është ndoshta e vetme në historinë e gjykatës së apelit ku gjyqtarët nuk dëshirojnë ta gjykojnë. Trupi gjykues i caktuar me short pas dorëheqjes së trupës së parë relatoi në seancë se edhe ata kishin paraqitur dorëheqjen nga gjykimi, pasi fakti që ish bashkëshorte e të ndjerit Azem Hajdari është pjesë e trupës gjyqësore të apelit i bën kolegët e saj të kenë konflikt interesi në gjykimin e kësaj çështje. Por ndonse ky argument nuk u pranua nga kryetari i gjykatës së apelit, procesi sërish nuk vijoi, pasi vetë Izet Haxhia dhe avokati i tij kërkuan përjashtimin jo vetëm të trupit gjykues, por të gjithë gjyqtarëve të apelit të Tiranës. Avokati Bashkim Nikola jep arsyet e kësaj kërkese. E gjithë kjo trup gjyqësore që vazhdon ende të kryejë detyrën nga ata që kanë mbetur pas vitingut, është krijesë e politikës shqiptare. Dhe në këtë mënyrë edhe procesi që unë përfaqësoj Izet Haxhis ka shumë ngjyrime dhe rryma të brendshme të forta politike. Asnjë nga këta gjyqtarë që janë këtu nuk mund të gjykojë sepse cënohet procesi. Tani pritet që një tjetër trup gjyqësore të shprehet për kërkesën e avokatit Izet Haxhis dhe deri atëherë procesi do të vijojë të mbetet pezull. Nga muaji mars, 3 gjykata i pasuan njëra tjetrës vendimin për hetimin ose jo të kryeministrit Rama kërkuar nga Irini Bua. Pronarja e tokave në Bregdet u ankua në gjykat dhe kërkoi që edhe kryeministri të hetojë. Por pas disa muajsh ping-pongu mes gjykatave, sot u vendos që hetimet të mos fillojnë. Ndjekim Anila Hoxha. Gjykata e krimeve të rënda rrëzoi kërkesën e 2 shtetasve, të cilët i kërkuan trupës gjyqësore të urdhërojë prokurorin që të hetoj kryeministrin Edi Rama.
Çifti Irini dhe Mantho Bua humbën në shkallën e parë, pas kundërshtimeve të tyre ndaj një vendimi të mëparshëm të prokurorisë së krimeve të rënda, që vendosi mosfillim të hetimeve për Edi Ramën. Mosfillimi i hetimeve për kryeministrin Edi Rama ishin gjatë viti molla e sherrit mes 3 gjykatave, të cilat në lexim të risive të paketës reformës në drejtësi ja kanë kaluar topin njëra tjetrës për disa muaj për të vendosur se cila prej tyre ishte kompetente për të shqyrtuar pretendimet e dy qytetarëve. Irini dhe Mantho Bua kallëzuan pranë krimeve të rënda me pretendimin se Edi Rama, si kryetari i Këshillit Kombëtar të Territorit, kishte firmosur një leje ndërtimi të konsideruar të palishme sipas tyre. Nga ana tjetër, prokuroria e krimeve të rënda vendosi mosfillim të hetimeve, çka solli dhe reagimin e çiftit, që u ankua në gjykatë, por krimet e rënda në muajin mars shpallën moskompetencën dhe e përsollën ankimimin në gjykatën e kryeqytetit, e cila brenda muajit nga ana e saj ja delegoi gjykatës supreme me objekt të zgjidhjen e mosmarrveshjes mes gjykatave. Në 11 shtator, 3 gjyqtarët e lartë, Xhezair Zaganjori, Edmond Islamaj dhe Medi Bici, shpallën kompetente gjykatën e krimeve të rënda, duke referuar dosjen kësaj gjykate, përderisa ligji thotë se ajo është kompetente derisa të ngrihet gjykata kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Në rastin konkret, Kolegji Penal vlerëson se kërkesa me objekt shfuqizimin e vendimit të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda, për mosfillimin e procedimit penal numër 343 të vitit 2017, që i përket shtetasve Irini dhe Mantho Bua, mbi veprën penale të supozuar se është kryer të korrupsionit pasiv të funksionarëve shtetëror, parashikuar nga neni 260 i Kodit Penal, është në kompetencë të gjykatës për krime të rënda dhe nuk mund të gjykohet nga gjykata e Tiranës. Pas këtij vendimi nga gjykata e lartë, shqyrtimi i ankesës së çiftit Bua zgjati 3 seanca. Në Shqipëri lehtësisht mund të biesh viktime krimeve kibernetike për shkak të mbrojtjes së ulët. Krimet në këtë fushë janë shtuar dhe policia nuk ka mjaftueshëm specialistë që të arrijnë të përballojnë sulmet nga hakerat. Pak javë më parë u kap një 20-vjeçar i parsimuar dhe që punonte lavazhier, por me një aftësi të jashtëzakonshme për të hakeruar. Përgjegjësia e njerëzve për të ruajtur nga krimi kibernetik është akoma në nivelet e para. Por si të mos mjaftonte kjo, në Shqipëri konstatohet si domosdoshmëri urgjente edhe rishikimi i bazës ligjore dhe strukturore për luftën ndaj krimit kibernetik. Gjatë një konferencë shkencore me ekspertë huaj, u evidentua trendi në rritje i krimeve kompjuterike. Kemi bërë një anketim rreth 3000 persona, domthonë çfarë ndjejnë ata më tepër si kërcënim. Domthonë ata dhe gjetit janë me të vërtetë interesante që kërkojnë një ndërhyrje të menjëhershme, sepse një pjesë jo e vogël ndjejnë veten të kërcënuar gjatë veprimtarisë online, në veprimet bankare, ka raste të vjedhjes identiteti, ka shumë raste të vjedhjes identitetit. Aktualisht, departamente që luftojnë krimin kibernetik ka vetëm në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit dhe në policinë e Tiranës, ndërsa domosdoshmëri shikohet shtimi i këtyre strukturave edhe në drejtoritë e qarqeve. Policia nuk ka mjaftueshëm ekspertë që të jenë më të aftë se hakerat. Për këtë, ministri i Brendshëm i dekretuar Sandër Leshaj kërkoi që në këto struktura të rekrutohen specialistët më të mirë, pasi krimi kibernetik kërcënon edhe sigurinë kombëtare, ku hakerat mund të ndërhyjnë në sistemet e institucioneve shtetërore. Së fundmi, policia arrestoi një 20-vjeçar që kishte arritur të hakeronte mbi 3000 adresa në rrjetet sociale, ndërsa raportohet se edhe shumë biznesmen kanë rënë prej mashtrimeve online gjatë pagesave të ndryshme nga hakera që e kryen aktivitetin jashtë vendit. Hakeri 20-vjeçar ishte pa shkollë dhe ditën punonte si lavazhier, ndërsa natën thyen te kodet e emaileve dhe profileve në rrjetet sociale.